Njeshmëria Hygerta Sakos me tëmën habi të rjetin. Ishmis Shqipëria 95, Hygerta Sakos është një ndër më të komentuarat në mediat roz edhe pse kanë kaluar shumë vite kur ajo ka marrë kurorën. Vazhdon të jetë po aq e bukur edhe sot. Ajo është një moderatore sportive. Siç duket, bukurinë ajo ka trashëguar prej personit më të afërt të saj nënës. Fotot e të cilës i ka publikuar ditën e sotme në rjetin e saj Instagram ku i uron asaj ditëlindjen. Vihet re se edhe ajo është një zonjë mjaft simpatike me një buzëqeshje të ëmbël. Në këtë postim, Hygerta ka vënë në paralelizëm dy foto të nënës së saj. Një kur ajo ka qenë e re dhe atë aktuale. 55 vite diferencë, por ti je më e bukur se kur. Gëzuar ditëlindjen flokbardha ime. Më ka bekuar Zoti me një nën si ty, shkruan moderatorja sportive bashkangjitur fotove. Po ashtu, Hygerta ka publikuar edhe në Insta Story foto së bashku me nënën, ku ato duken shumë të lumtura në shoqërinë e njëra tjetrës. Krahas së cilave shkruan: Rina balerina ime edhe 100 vjeç mamush. Kanë kaluar plot 14 vite nga momenti kur prezantuesi e sportit Hygerta Sako bën nën për herë të parë. Ebia Nais erdhi në jetë në 23 tetor të vitit 2006 nga martesa e Hygertës me ish bashkëshortin e saj.